15 ton kafe e kontrabanduar u sekuestrua nga policia e Tiranës gjatë një operacioni mbrëmje në djeshme, ndërkohë që në prangar a një person dhe 5 të tjerë u shpallën në kërkim. Flori Kaplani, në bashkëpunim me 5 të tjerët, dyshohet se kanë paraqitur në doganën e Qafthanës dokumentacion të falsifikuar të origjinës dhe porosisë së mallit që kanë transportuar me qëllim shmangjen e detyrimeve doganore dhe kamionin që transportonte sasinë e kafeve nuk e kanë shkarkuar në doganën e Vorës, siç kanë deklaruar në pikën e kalimit kufitar. Gjatë kontrollit në banesën e njërit prej personave të shpallur në kërkim në Thuman, policia gjeti 28 paleta me kafe. Top Channel mëson se ky grup kriminal me dokumentacion të falsifikuar shkonte në lokale të ndryshme në Shqipërinë e Mesme dhe tregtonte këtë kafe të kontrabanduar, origjina e së cilës nuk dihet.